Rejla Beleshi, Radio Televizion Ora. Zotë Kryeministër, pas mbledhjes së Këshillit të Bashkimit Evropian, presidenti francez Emmanuel Macron deklaroi që ka pasur opinione që duhet të ndashen Shqipëria nga Maqedonia e Veriut, pasi shumë vende kanë qenë pro Maqedonisë e Veriut, por jo për Shqipërinë. Sipas Macronit, ai ka vendos votën e tij kundër për shkak se nuk donte të vendoste kufimet shqiptarëve. Mendoni që Maqedonia e Veriut e ka merituar më shumë se Shqipëria hapjen e negociatave dhe është sakrifikuar Maqedonia e Veriut për Shqipërinë? Dhe pyetja dytë, presidenti Macron tha që kryeministrat Rama dhe Zaev duhet të bëjnë më shumë reforma, duhet të bëjnë reforma të thella dhe pastaj të vinë tek ne dhe ndoshta mund të negociojmë disa gjëra, por jo nuk do të ketë hapje të plotë negociatave. Faleminderit. Edhe presidenti Macron duhet të bëjë më shumë, me thënë drejtën. Do të bëjmë më shumë, edhe ai vetë thotë që duat të bëjmë më shumë. Kështu që të gjithë duhet të bëjmë më shumë. Në këtë pozicion ku jemi, të gjithë duhet të bëjmë më shumë. Por një gjë është e sigurt, që ne kemi bërë gjithçka që presidenti Macron dhe të gjithë tjerët dje të thoshin po për të çelur negociata. Nëse nuk e thanë, kjo nuk ka të bëjë me ne. Dhe bishtat që shtohen mbrapa nuk janë korrekte. Sepse qëndrimi i presidentit në raport me temën e djeshme është qëndrim konceptual kundër mënyrës si funksionon sot Bashkimi Evropian. Dhe edhe kundërshtia e tij ndaj disa vendeve, jo shumica e vendeve, ndaj disa vendeve që në një moment caktuar kanë menduar që hajde se mos e çajm këtë punë duke i ndar, nuk është një qëndrim i rastishëm. Është një qëndrim koherent me konceptin e tij që duhet ndryshoj Europë. Pra, ne jemi sot në një moment që është historik për ne, është historik dhe për Europën dhe ku këto dy gjëra nuk përputhen. Është një moment i përkohshëm, nuk është një moment i përjetshëm. Nga ana tjetër, asnjëherë Gjermania nuk ka dashur ndarje. Dhe Gjermania është Gjermania. Asnjëherë nuk ka dashur ndarje. Qartësisht, me një pozicion qartësisht strategjik. Dhe debati i madh që është bërë në gjirin e koalicionit është prodhuar nga 6 muaj historira këtu për të sfazuar procesin duke bërë ndarjen dhe kancelaria ka vënë veton për këtë punë. Ndarje kur? Kështu që predikimi që Maqedonia e Veriut e paska psuar nga Shqipëria është një tjetër predikimi lodhur i atyre që bën çmos për ta penguar këtë proces, bën çmos për ta sakatuar Shqipërinë në syt e atyre që vendosën apo nuk vendosën dje, dhe pastaj i tjerëve rretholl që në mënyrë të përcipt kapen mbas tyre argumenteve. Jo, nuk është e vërtetë. E vërteta është që Shqipëria ka shumë për të bërë, nuk diskutohet kjo. Askush nuk e ka shtruar si pyetje, a ka aska. Por ama, pyetja që bëhet në raport me këtë vendimarrje është, a i ka bërë Shqipëria të gjitha ato që duhet bënte për çelë negociatë? Dhe unë po ju them që Shqipëria ka bërë më shumë se çdo vend tjetër më parë për para çeles negociatave, jo sepse Shqipëria është më e zonja se sa ato tjerat, po se Shqipëria si është kërkuar shumë më tepër, nga që procesi ka ardhur duke vështirësuar. Po të shikon, po të ktheheni mbrapsh në kohë, procesi për çdo vend të ri që ka ecur në këtë rrugë ka ardhur duke vështirësuar. Ama këto tema që kemi ne sot këtu në rendin e ditës, tema e reformës së drejtësisë. Reformë drejtësi që ne e kemi çuar përtej të gjitha kornizave të paravendosura për të tjerët më parë. Lufta, bilanci solid në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, për
për vendet të tjera që kanë hyrë në BE, kanë qënë në fund negociatëve. Nene kanë ardhur për para, jo për në një arsye tjetër, po sepse metodologia është ndryshuar në proces. Edhe ajo që thotë presidenti Francës që duhet ketë këthyshmëri procesi e ka këthyshmërinë dhe sot që flasë. Në çdo moment, Këshilli Evropian mund të kthejë mbrapsh procesin. Në çdo moment mund të blokojë. Është në drejt, dhe jo mund të blokojë, po një vënd mjafton, të këtu stop, nuk dua më të japë votën për të hapur kapitull tjerë me këtë vënd apo me atë vënd për arsye të caktuar dhe ka ndodhur. Ka ndodhur. Kështu që të jemi realist. Ajo që ne duhet kuptojmë nga ky proces është se kemi hyrë në një fazë tjetër ku loja në thonjza e interesave shumë më madhe. Nuk jemi më në fazën kur mjaftonin ca marrëveshje edhe disa vendime me një peshë relative. Jemi në fazën kur në Bashkimin Evropian ka një debat shumë madh dhe ne po kërkojmë të hymë në një shkallë tjetër. E parë, e dyta, është shumë e rëndësishme po ashtu që të kuptohet se një pjesë të konsiderueshme të bishtave i kemi prodhuar ne vetë këtu. I kemi prodhuar ne vetë këtu. Diskutimi për të gjitha ato detaje është legjitim. Është krejt legjitim. Ama, gjithmonë, të kthehemi tek një pikë. Çfarë po kërkojmë ne sot? Ne nuk po kërkojmë të bëhemi anëtar Bashkimit Evropian. Është si çështja e gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese u fshi nga vetingu. Ky është sukses që u fshi, funksionoi reforma, funksionoi vetingu. Ky nuk është dështim, se nuk e morëm gjykatën kushtetuese ta fshim me ndonjë mekanizëm antiligjor apo me ndonjë dekret qeverie. Jo, u fshi nga vetingu. Natyrisht që për të shkuar më tutje duhet gjykata kushtetuese, sepse hym në një fazë tjetër. Por për këtë fazë, ky është një sukses, dhe këtë nuk e them më vetëm unë, e kam thënë dhe njërë tjetër, këtë e ka thënë shprehimisht kancelari gjerman. Në këtë fazë, ky është sukses. Për fazën e mëtejshme, gjykata kushtetuese duhet plotësuar, sepse ndryshe nuk shkon